si rëndom dita e shtunë në Gjilanje si ditë pazari apo dita kur tregtarët dhe prodhuesit dalin në tregun e qytetit për shitje të produkteve, ndërsa konsumatorët e interesuar për blerje. Këtë të shtunë produktet ushqimore si pemën dhe perimet, por edhe disa nga prodhimet e tjera, qytetarët mund t'i gjenin në disa metra më poshtë nga vendi i vjetër, pasi ato ishin zhvendosur me lokacion për shkak të punimeve që po zhvillohen në tregun e gjelbërt. Për këtë lëvizje nuk janë të kënaqur tregtarët dhe prodhuesit të cilët kanë ankesa për kushtet minimale të punës. Prodhuesi vendor nga Llashtisa, Shefik Cani, kërkon që bujqve dhe prodhuesve vendor t'u jepet më shumë respekt, pasi po u bëhet padrejtësi në krahasim me tregtarët e tjerë në treg. Kështu është mirë, ama që na kanë qitë në dilë krej, që tregtarët këti janë apërhije, me even në dilë. E pse kanë bo këtë dalën? Nuk e di, këto mundi me pitë këta organet që janë këto më shumë. E ju s'ka e tjene? Ne jemi të Llashtisës, që këta shma lisheves, që këto ka Llashtisë. Këtë jemi në dilë. Prodhimet tona në dilë, tregtarët në hije. E pse është ky dallimi? Ata nuk i kanë produktet e veta? Ata i blejnë produktet, i blejnë për ne. Për ne dhe për dikun atjetër i blejnë. Ku i prodhojnë këto? Së prodhimi në vendet nora tona. Kënë këtë prodhime tona që i bëjmë. I të njëjtit mendim është edhe prodhuesi tjetër i mobiljeve Haki Salahu, produktet e të cilit ishin të ekspozuara në treg në temperatura të larta me diell. Ky vend është shumë i papërshtatshëm. Për prodhues ti peshë vetë mobiljet që janë. Për neve vend më të keq s'ka. Edhe atje ku jemi këtu s'ka mirë, por ky vend është i papërshtatshëm. Ma spori s'kemi shumë molli këtu, kamionat janë jashtë. Me shi diçka, do të me shku me morë kamionit, me bojnë dërë, të anë me dalë për i këtu. A keni tezë nga rëmbullu? Jo, që prodhimit të mija e pishën e vetë, që mund është kamionit me këtu. Asë kam loj, asë se kam kamionit ofër këtu. Për shumë një shi me roa diçka, do të mja bo që orën dyqysh. Plus do lijen e kemi 10 euro për çet vënë pa ujë. Po si avlen këto shitjes edhe mishteria nuk mundet me orë këto, se kerri s'ka kole më spori. Për shkak do 1 kilometër për këtu me lan kerrin tani me orë në treg. Ju kisha lut për shembull komunës që më aboni çorë këtu në prodhuese. Na gjithë po fulmi për prodhues vendor, a prodhimet e tëra si mbrojnë. Që në çfarë gjendje e lëm? Lloç në pamloj pa kushtet, kur far kushtet. Ndërsa prodhuesi vendor i pemëve dhe perimeve nga Llashtica, Sabedin Cani, thot se shitja është në rënje, që nga zhvendosja me lokacion, teksa prezanton disa nga produktet e ti. Te pjepin i hiro, nga e kina prodhu të shatin Llashtica, për shiqer, për tension, zartit, për shumë loja është kjo. Ero tregi pak e ka ndryshu pak shumë, jena kon kena shit. Ma në altë ashtë këna kanë qitë kanë. Gjotë, në që nuk je. Në të nga misteria, për në lupin ashtë në altë kanë. Në lupin ashtë që kanë. Të se e ka ndryshu pa. Ka ndryshu, nuk je në bashkë në që, po të shka me bënë. Për kundër kushteve të kufizuara të shitjes dhe blerjes, disa qytetarë vazhdojnë të jenë konsumator të tregut dhe dy nga ta vlerësojnë cilësinë e produkteve vendore dhe çmimet sipas tyre janë të arsyeshme në krahasim me punën, prodhimin dhe sfidat e bujqve kosovar. Po. E vërtet është që gjithë janë të mira, të pashta, të kujdeshme, në që më thonë kritë janë të mirë, nuk janë së kur që këtë njerë të preshta, dhe të kalpë të e që ka shtu jo, shtu janë bashkë kështu bashkë, së kur në bashkë të tonë në një pasë. Prodhimet vendore qyre që janë e jeti po, a më të kur shki pare qka, ha e kej huj, ha e kej veti, shki qka thume të njena, pare shka në popli, i binë këtu, këta gjinohat, këthehen, as naftin, që paguhet, qfarë qmimi janë këj njerë, hajtë. A më kush kanë poplë, që ka kanë me bo? Pi 30 cent dhe karo 30 cent për legjoni. Po të legjoni. 30 cent, ej. Në ndërko, projekti komunal për ndërtimin e tregut të Gjilanit ka filluar të implementohet. Ky projekt është investim nga Komuna e Gjilanit, e cila tashmë ka kontraktuar operatorin ekonomik që do t'i realizoj punimet. Tezgat e shitjes pritet të lëvizim vazhdimisht pasi punimet në hapsirën e tregut do t'kryhen pjesë.